Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Parotlla. Redaksia e gazetarëve të emisionit Parotlla është marrë për një kohë shumë të gjatë, duke filluar që me prodhimin e dokumentarit Krimi në drejtësi, me rastin Kiçina apo rastin e vrasjes së Hams Hajrës në vitin 2001 në Drenas të Kosovës. Sot, në një rrëfim ekskluziv, kemi për emisionin Parotlla dhe për radio-televizionin e Kosovës, Burim Ramadanin dhe Arben Kiçinën. Mirë se erdhët Burim, mirë se erdhët Arben. Spari urime, lirimi? Faleminderit. Mbas pothuajse 16 vjetësh, si u duket kjo liri? E rrumbullaksova. Si u duket kjo liri e pritur, e papritur, shumë e dashur? Sa them? Më thuaj ashtu siç e ndjeve ti kur e more lajmin. Jo fort i gëzueshëm. Pse jo fort i gëzueshëm? Se kemi nejt 15 vjetë e gjysh në burg, për në vepër që se kemi punë. Edhe në ka shku një jetë bajagje gjatë në burg. Të mendu gjithmonë pse për në mojnë pa faj. Në fakt jo vetëm juve, po dhe familjet tuaja, gjithmonë keni deklaru pafajësinë tuaj. Edhe kur keni biseduar me gazetarët e Parotlla më herët, gjithmonë keni deklaruar pafajësinë tuaj. Në ndërkohë keni mbajtur 15 vite e gjysmë burg, siç e saktësove. Kur thua që është përjetim më i rënd, mendon përjetimin vetëm tëndin personal apo e mendon edhe në rrethin më të gjerë, duke përfshirë dhe familjen? Po, më shumë të një përjeton kur mendon familjen, se na në burg atë prapë jemi mësuar në një jetë burgut. Po, çdo herë kur mendon familjen që do më mërzitë më shumë se na, se familjarët do më nuk mund asnjë festë, asnjë kur gjo me gëzuën, tamam që do të me pos gëzimin, përderisa në kona mrana. Po të gjithë familjarët e burgosurve kanë të njëjtin fat në fundit. E kanë, kemi biseduar këtë temë shpeshherë me të burgosën e të mrana. Nësh kur bën një vepër edhe rrin burg. Edhe ti që ke bë diçka edhe jetë e vujt çat dënim që ke bë. Nësh kur rrin burg, kur s'ke bë diçka, edhe gjithmonë mendon pse po rriu në burg, për çfarë arsye po rrin burg. Se ku e keni motiv për çka rrin burg, është domoni lecim shumë i madh, se ti që ke bë diçka edhe jetë e vujt në dënim që ke bë. Edhe gjithmonë mendon ato sot dënohesh, kur vjen me dalën vikendi, kur mundet me jem për me dalë lire me kusht, janë shumë sa ndëmo, ai që ba vepër. Po na që s'kemi bo vepër, na kur që kemi menu ato shembull kur vjen vikendi, kur vjen ajo, po pse po rrim burg pa faj? Për çfarë arsye? E kuptoj. Arben, edhe burimi bashkë me arsimin jeni dënuar nga 30 vjet, të dy. Dhe lirimi, pardoni nga presidenti i Kosovës erdhi më njëherë mbasi ju e kryet gjysmën e dënimit. Por kjo nuk do të thotë se ju jeni të pafajshëm, ju vazhdoni të jeni të dënuar. Arben, dua pak mendimin tënd, domethënë, çfarë do të thoshte për ty të dënohesh në radhë parë? Unë se pari, kur në kanë marrë lajme atë ditë që kemi liru, normal, ndjen një farë gëzimi që po den liri, po lindi për çdot. Se kemi nejt, që tha bëjmë 15 vjet e Qysburg, po një krim vërtet, një kriminon që ka ndohur. Po na, se kemë bo. As të kredim kështë që ka bo, as onë atë punë se kemë po kërë. Po fatë kësisht, që në Kosovë, sot që po ndodhin sanat, na si të ri, na montun, na shtinë në burg. Na nejtëm 15 vjet e Qysburg. Pa drejtësisht. Kush që kumëtu drejtësisë? Unë gjithë i kumëtu pa drejtësisë. Qysh nga ka ndodhë neve? Pa të kësit nga ka ndodhë neve pa drejtësisht. Dhe këmë dohet një fjallë mojtë të mëllë Ladrovci. Herojtë tonë, që të të mashtajt jeta, mashtajt liria se jeta. Ma kujtu në ato momente. Se vërtet liria është shumë e shtrejtë. Po unë sot apet në familje jam, është përshprej bëj laf me familjes, halo jam të tenë burg. Halo jam burg. Pse po thuj që jam burg? Po pse mund karku me një vepër
ashtron që se kemë bon. Kjo mu më bënë në hala. Apo thoni parimisht që juve keni me luftu deri në fund për me provu pafajësinë të juaj? Për së ka drejtësi, që ekziston dikon drejtësi. Unë kam e konë personalisht, edhe me shok, kam e lip drejtësi. Erben, ku ke qenë kur të arreston? Ku isha? Isha në familje në shpe. Po kur ndodhi rasti në Drenas, ku ke qenë? Kemë qenë në Drenas, në kafe, në qajtore në aja, se ku Drenasi qajtore gjedet Kiqinës. Kemë qenë shumë shok. Kushërinve tu? Po, kushërin, shumë shok kemi qenë. Ka ndërrasi, ka pasë politë SHPK-s, ato me neve, e kretë po manipulimet, dikën e kanë gjithë manipulu, dikën kanë mujt, dikën s'kanë mujt, edhe në momentin e arrestu neve, majtën dikën 107 seansa gjysore, edhe në fund në dënun, edhe ka dokumente, ka njerëze që thojnë. E pse mendoni të dy, kjo është pyetje për të dy, pse mendoni që ju arrestuan pikërisht juve? Ku qëndronte qëllimi që juve duhet ju montohej një gjë e tillë? Qëllimin nuk e di, po arsye kanë pas. Që u merr mendje, domethënë. Arsye kanë pas plot. Gjem 3, unë jam 24 vjet në ato. Burimi është në Majri, arsime Majri. Edhe ushtar kemi qenë 3. Të UÇK-s. Po, ushtar të UÇK-s. Edhe pse ju, gjem 3, atë ishte një burë se 3 janë e kalojnë burgin. E kalojnë Makollaj. Po, me një janë. Unë me ne kështu, kush e ka bon këtë dredhin, kush në ka bon, nuk e di. Po, në fillim kur ndodhi rasti, në 2002 në fakt janë arrestuar shumë më shumë persona se sa ju. Pse pikërisht ju mbajtët, pse pikërisht ju dënuat burim, edhe jo të tjerët? Ose, më mirë, le ta themi ndryshe, kush ishte personi që supozohej se e ka pagu vrasjen, le të themi kështu. Dhe pse u lirua ai person dhe sot është? Sipas akuzës, personi kryesor në këtë akuzë është Skënder Halilaj. Okej. Se kënë sa e neve në ka paguar, për me bëvë rrasë, me bëvë hafmorën për vllaznia dhe bëvë vetën. Ne kemi intervistu dhe Skënderin dhe je sqarona në vetë, për duat ma tregoni ju historinë. Ka historinë. edhe në gjykate ka sqaru këtë punë. Dhe realisht më 6 vite, Skënder Halilaj, Kërën Kiqina, Zëqer Kiqina, Marrën Gjemoli, edhe disa tjerë lirohen pa fajshëm. Ndërkohë që Skënder Halilaj ka kryesuesi i akuzës. Sepse ishte ai që e kishte iniciuar gjithçka sipas akta akuzës. Sipas akta akuzës, mos ke do ko kryesorë ai që ka bërë këtë domthonë punë për këtë. Realisht na pe fillimi nga ditë që s'ka drejtësi këtë. Sidomos në kohën mars 2004-s, seancë Gjelan. Në moment, mas një orë, mas ja ka fillu seanca, ardhen një këshilltari kryetari trupit gjykus. Atë ditë kur sa arre atë ditë, ardhen në Himana dhe ka folën diçka kofinë, Bolela ka në kryetari i gjykatës atë që ka marrë seancën. Edhe i ka folë diçka në vesh. Në moment që thënë ndërpritet asë seanca, jam urgjent e thirrur në Prishtinë. Deri atë ditë, kur kryetari i trupit gjykus nuk ka bërë të lirimes, nuk ka leju shime gjatë procesit. Kush ka qenë kryetari i trupit gjykus? Po Vinon Bolela. Vinon Bolela. Pe asaj dite, do mot nesër na shkon në gjë, kemi pas çdo herë 3 seanca në javë në Gjelan që kemi marrë. Pe të nesër kish pas ndryshuar, sikur më thon pe bull, pe dillit më dal në borë. Çashtu do më ka ndryshuar edhe edhe qasja komplet çdo sens ka ndryshuar. Ishte më negative ndaj jush? Mos gaboj, edhe thash me data se më kanë po shumë data në kry, e di që ka fillimi, në fillim mujt mars, mos gaboj, në fillim mujt mars, e ka 4 po 5. Dera ditë e ka mbrojtën procesin tamam që duhet me mbrojtë në gjykatë procesin në mënyrë demokratike dhe në mënyrë drejtë. Shpesh ka mënu prokurori me shti desane në proces verbal, shka si kemi thonë na. Edhe shpesh kryetari të gjykusë që e ke ndërveke jathike, se se ka thonë akuzune,
Po pëthu thë këtë i thegëm, dhe që ke këshur ke në proces verbal, ke që thë se ka thonë, dhe nuk më me shkru... Do më thënë, mos bëj interpretime, por thuaj atë që është. Nuk më me shti në proces verbal, sa shka se ka thonë ja akuzune. Edhe deja di dhe më konë shumë drejt i shku procesi. 5-6 ditë dhe të nenaj, dhe më ka ndryshu komplet, ka ndryshu dhe më konë, au bo gjukatës vetë, au bo policëtus vetë, au bo prokuror vetë, gjithë sanë, dhe më vinon bëllela... Qa mendon ti se ka ndodhur në atë takim të Prishtinës? Ka ndërhy direkt politika. Politika e Prishtinës apo politika e tjetër kujna? Po tash nuk po më thonë a Prishtinës apo dikujt tjetër, për politikën në Kosovë, politika e Prishtinës, e politika e Beogradit nuk mundet me konë. Politika e Prishtinës është. Sukur mos kesh dërhy politika e Prishtinës në gjystonën, në realisht se nuk është pas nevojë më 15 vite gjysh bërë. Pse po mendon që është pikërisht politika dhe jo individ caktuar? Ku qëndronte qëllimi i politikës? Ju ishit djemtrinj, ishit ushtar, nuk ishit persona që ishit aktivist politikës. Jemi ko persona që mi kohën jo që mi nga këtyne politikanet maj. Na kemi dha kontributin tonë gjatë luftës, mundësi tonë, ta ka tonë që shkëna pas mundësi. Kur këty lufta, ne është ne ka interesu mo çështjet që janë shkut luftës, ose sa ne ka interesuar me ko familjes, me punuan, edhe me jetu për familje. Se na, në arsimi, qashtu arbeni me lodhetin e florimin, realisht na nuk kemi kohë të kështë kërkoneq. Eksakt, prandaj edhe po prandaj po ta bëj të fillim, se po mendon që ndërhyjni politike. Kemi kohë jam që kena shih punën tonë, e kena shih sanët e tonë, nuk kena shih sanët e kërkona herës. Unë e kom pas gjithlindje atë natë. Keni dalë me shoqni? Jemi dalë për 20 vetë. Kemi fistuar lidhjen tame. Domethënë janë 20 dëshmitar. 20 janë. Për ty 20 dhe mas mbrome veç në Arbenë dhe arsimi keni najnë bërë. është nga gashë që ka najtë në 5-2 ditës, a ditë dhe në 2 gjysë natës tonë kohë me mu bashkë. Jemi shku në familje ta me bashkë, jemi dalë lokal me to bashkë, jemi ullë bashkë, ullë, korikat bashkë. Bile, ka të rëgut, sash në vejë, tha, ku më kanë morë në pyjtë në polici në atë kohë në mikët, e thash për shkam këni thirë. Kanë thonë të shëshë, nëse ka vra bërimin, ku vra dhonë se në kom me tonë, ka e si në të interesu në ty. Pa, shie që u kom politikë. Dhe më dhënë ka qenë me tendencë. Plotësisht. Faktikisht e gjithë dënimi juaj është bërë në bazë të dëshmisë kryesore të blerimit. Pse u përdor blerimi, sipas opinionit tënd? Ai mos e shko blerimi, kishte jetë blerim tjetër. Po blerimi fatkeqësisht ju ka përshtatur. Apo mendoni që blerimi i doli si gjysmë vullnetari apo ishte më tepër i manipuluar? Nuk di, s'ku mund të po blerimin, po manej blerimi nuk e di, nuk mund të thonë kurrë. Ai thot në mënyrë ndryshme, më kanë rrej, s'm kanë rrej. Manipulim me to ka pas. Ai faktikisht e ka ndryshuar disa herë edhe deklaratën. Po, çata kanë pas këtë. Me çat blerim, po ta blerimi ja ka rrej për ton, ja ka kallzu drejt për ton. Ja konë gjëz, janë konë ekspert të ekspertizës. Nëjë që të ekspertiza që ka ndërë rasti, nëjë që të blerimi. Ta që jarën të ekspertizës, jarën blerimi. Si pas të e kush porrem? Për mu dy partë. Pse në realitet se ka të kërën qëqë. As blerimi, as ekspertiza. E cili ka qenë realiteti? Realiteti është që në ekspertizën. Dijet, so plumenë në orket, so kejtë ato të mi ditë ata. Për që janë ekspert. Krime trauma. Edhe sot mund një gjetë. Unë edhe sot bëtë mu jam të një gjetë mu bëllava shumë e drejtësi. Le t'i gjojnë, le t'i qesin. E ku janë provat e ekspertizës tash? Provat e ekspertizës shna ka thonë një prokurori me shkrim, tha na kanë zhduk, na kanë huk. Pse po mendon që janë zhduk? Prokurori na ka thonë, na ka kthy me shkrim neve. Nuk e dijmë pse. Pe policisë, thët na kanë huk provat. E ku ka përgjigjes për zhdukjen e provave? Vesh thët na kanë huk. Përgjigjen na kanë huk provat, janë zhduk, kur gjë më shumë. Pse po qesh burim? Po qeshi se e thash ma herët, deri në mars 2004, do më shku u kohë procesi të shku shumë një tregë dhe shumë një të pashtë. Drejt pas. Pe i mors të fillimit mors të 2004 se deri në prill 2005, kur na kanë dënuar me 7 prill ndobe. Do më atë
Zdesan ka shkuar në bazë manipulimeve. Realisht prokurori kur ka pruar Tomas Sikmoni a ditë letën për zhdukjen e provave, aja ka një mbolim për ta. Arsyeja do mos jam zhduk provat, për shka më zhduk provat, përderisa ti nëse ke thoj ku kopën e vrarësit, ato janë sana që ty qesin a je vrarës a nuk je vrarës. Sigur na të shkon vrarës vërtet atë s'kam pas nevojë me zhduk provat. S'kam pas nevojë me zhdukën asnjë san do mos që përket vrasjes familjes së s'kam pas nevojë me zhduk. Ato nuk kanë zhdukta. Jam shumë i bindur që nuk kanë zhdukta. Po kam shef një anë. Kujtohet kur e kanë thirrën policin hetus në deklaratë të kuror me dhonë dhe thethet po nuk e di sakta ka bëhen avokati pyetje apo dikush për neve, ja vënë ti policit bashkëpërgjegjës që ka për dhomën e provave polici. Dhe kush ka pas drejtet me hinë ato në dhomë ato, dhe asnjë një në atë kohë kë Steinmeier, kë Gjermani kryeadministrator Steinmeier. O kona edhe përmend thënë aty në deklaratat asajtet nuk ka drejtet me hinë aty të parlamentit. As kryeadministratori i Umnikut. Asajtet s'ka drejt me hinë atë zy aty pa lejen time. Atë kush pas ka pas drejt me hinë më atë prova, do ai vet ka zëket që unë komorë dhe janë. Nëse këto janë fundit supozimet juajat. Jo, është dëshmi e tij. Me shkreme kem që ka Është dëshmi e tij që ka dhënë polici domethënë në gjykot. Nuk është për supozimione. Jo, nuk më kuptove qartë. Ti po thuaj që deklaratën e tij, por është supozimi yti që ai është personi që e ka eliminuar ato prova. Përderisa i thethet, se ajo ko përgjes kohën kur hu provat. Përderisa i thet, aty për palejen time s'mundet me hi asnjë kërkosh as kryeadministratori i Unmikit në atë kohë që kon. Do më thonë ai pa ka dhënë që diçka të është dëshmie që ka dëshmi në gjyq. Aty s'ka pas drejtet me hitet absolutisht kërkosh. As kryeadministratori i Unmikit nuk ka pas drejt me hi aty. Për pa mor lejen time, kush hinë atë për huki atë prova. Oto i kanë zhduar ato prova arsyeja ka unë që realisht na unë kom thonë dhe herë tham prap. Ne jemi liru për i buri mas 15 vjetë e gjysh. Unë i dhujnë shumë të mëlla. Në hjeke shumë të mëlla, që kemi hjeka në përbuzhe. Në Alden. Po prap se prap, tha dhe Arbeni, tha me dhëna. Unë kom kërku drejtësi disa tes. A mendon që do e arrish në herë? Shpresoj që po. Ku i bindën? Pse i bindën? Po Masi tash së mbrine një herë, pikërisht kur ishte tjetër situatë, pse tash, po mendon që është situata e duhur. çfarë them. Kam një bindje që do të drejtësia. Ke një bindje që do dalin autorët e vërtet? Gjoki në kup. Gjoki në kup. A mendon që do dalin autorët e vërtet? Shumë. Shumë jam i bindur. A keni ju një ori për autorët e vërtet? Ma njëri nuk kemi, bos një qizimi që na ka rënë në dorë, që kanë edhe leksi që 2 vite gati me banë, atë një qizim. Atë ka zojnë krejt kush e ka po vrasën, qysh e ka po vrasën, kush ka morë mosën atë drejtën. Për kush nuk ka intervistu dikoni për në atë koptin. Përderisa ata, neve në ka marrë që 15 vite gjysh në dorë, kush do që tjetaj. Kush po mbulohet si pas mendimit juaj? Po, si pas mendimin tanë kush mbulohet, nuk më thonë që që se di cak, përveç që di që Fades Çeleviçi është në çdo kohë dëmoj për fshirjen lëndën tënde. Fades Çeleviçi Jo, akuzoni direkt, e keni akuzuar më herët e akuzoni prapë. Jo, na nuk e akuzoj kërkonin, as nuk e kena akuzuar kërkonin. Kjo akuzë është burim. Jo, na kemi folën edhe vllau sa herë ka bërë shkrime në Facebook të vetën, kur nuk e ka akuzuar kërkonin. Se kur një shumë lafe e ka akuzuar. Fjala akuzësh se kur mund ty me të akuzu diçka. Ndryshe është kur merr ti e shkruan diçka, çka ka një proces verbal. Edhe për çati proces verbali ti e merr atë në Facebook. Ndryshe është kur të akuzojë ty diçka për një san që se ke bërë kur as ke pas kur. Ajo është akuzë në baza të rreshme, por të thuar që Fadil Çeleviçi është i përfshirë në gjithçka. Çdo koni dalane. Nuk po thamë, po është dokumentat gjyqit, është proces verbale. Unë s'po tham veç ç'po du më thonë ne. Çdo kon, shohin qizimin ku ka marrë Blerën Keqinën në qizim ku ka bën 2002-ën. Shefa dorën e Fadil Çeleviçit, numrin e policit, t'jallë i cigaren. Fadil Çeleviçi rrethës ku mor pjesë. Ki qizimin 33 pyetje ku i bën Fadil Çeleviçi direkt.
me mori cizimi me këshyren, e shef aty të mod direkt Fadil Çeleviçi është i ban pyetje Blerim Keqinës. Fadil Çeleviçi rran gjështat unë thotë nuk ju bëhen, s'u pos drejt me bë pyetje Blerim Keqinës. Është i cizimi, unë nuk paraj. Unë po folim bos faktën, po folim bos argumente. Unë po foli me rran sur Fadil Çeleviçi në gjësh me thonë, ju s'ku mor pjesë, okej, mor pjesë. Dëmohet çdo kur. Po pse ka rrejta ai që ka thonë s'ka marrë pjesë? Pse ka mbuluar? Ai ka mbuluar dikonin. Kanë ka mbuluar denaj. Po ju e dini kanë ka mbuluar. Kanë ka mbuluar denaj. Po ju e dini. Ai e din kanë ka mbuluar. Ju e dini. Unë s'e di kanë ka mbuluar. Ai e din kanë ka mbuluar. Unë Lojam kur njët nuk ka shkruar në Facebook vetë diçka, vetë që ka pas dëmos se dikush ka fol penoz, nuk ka fol kur jo penoz. Lojam çdo herë ka shkruar në Facebook, çdo san që ka pas. Vllau ju ka fol në Facebook atë që ju s'keni mujt me fol për i burgut. Absolutisht po, absolutisht po. Edhe ç'është më e mira që kur nuk ka folën diçka, veç me thonë që po duam me akuzu për shkakun Arbenin. Gjithmonë ka folën, çka ka pas proces verbal. Çka ka nxjerr për proces verbalit ton. Se na dej vëna proces verbalin ton komplet nuk na mund me pas në dorë. Vëna kanë nisur me pas proces verbalin ton në dorë. Shumë vën. Dikun një letër. Në bosh ty në dokument, në bosh se proces verbalin vëllovë çdo herë ka shkruar domon Facebook vetë ka shkruar gjona që janë proces verbalin në lëndës ton. Nuk ka akuzuar kërkonin. Pa pas diçka domon që kon proces verbal. Dhe çdo kur Fadil Çeleviçi del. Çdo kon merr vetë peshili, ai përkthyesi Fatmir Pelaja, që ka pas bjerën, del Gojaordi. Dysha ka tentuar ma gjuvllau Gojaordi. Për çfarë arsye? Përderisa ti nuk i gjesh diçka të natë, pse më shym me tentuar ma gjuvllau tan për çfarë arsye? Gojaordi me ta gjujt po thë me ta eliminu fizikisht apo? Po ke ka ndodhur para një viti. Në Prishtinë. Cilin vlla? Vllai Fatonin. Para një viti ke ka ndodhur Prishtinë. Gojaordi me Fadil Çeleviçi janë shok kërkeja. Ko e bazon ti këtë? Ko e din ti? Ka dëshmi, ka fakte. Janë dëshmi të në faktet. Pse Fadili dhe zë kënë të na? Kush e mbron Fadilin? Kush e mbron Fadilin? Politikat. Prandaj po mësu prej fillimit që krejt është procesi montuar politikisht? Po pashta. Pashta së dhe. E ku është Fadili sot? Nuk e di, pas më interesan me di për të bëri. Po, si nuk t'intereson, sa dole nga burgut pari njeri që u është dash me kërku llogari është personi që ta ka montu. Unë nuk kërkaj llogari, kërkoj na fizikisht. Unë kam kërku llogari çdo sa kam lyp përmes gjykatave. Unë thash deri vdekje kam kërku për lënë tame. Deri vdekje kam kërku për lënë tame domo për me çik pafajsin tame çysh është. Po tash je me familjen burim, çka po t'intereson pjesa pafajsisë? Më intereson. Unë kam shtim burg për një vepër që kon shumë e rëndë, tepër e rëndë. Unë kom thonë një herë, kom thonë në gjykatë, kom thonë në bos tradita shqiptare që kemi, shqiptare nuk vetë grathme. Nuk vetë. Mos është ky thjesht një justifikim për me mbulu atë që është bërë? Ne jemi kon bërë për një vepër qaq të rëndë. Që po thamë shqyqër zote që jemi kon pa fajshëm, edhe kemi ditë vetën shumë dhe më pas si lote, edhe nuk na karanu që e bërë. Burim, për lirimin tuaj është ngrit shumë pluhun mediatik, janë ngrit shumë zëra kundër, edhe ambasadori i Britanik ka thonë që nuk ka drejtësi në Kosovë mbasi lirohen vrasit e grave dhe të fëmijëve. Dhe sigurisht që ai kishte për ju. Mendon që duke u justifiku me traditën e shqiptarit, po justifikon pafajsin tënde? Më falë që po të bëj pyetje tilla, po. Unë nuk më mirë me kësane, as me media, as me kush ka po shkëllime, kush ka po shkëllime. Po ne që merremi me media i kemi parë këto. Nisë ambasadori britanik, me nënë që kanë shuën i burgit, dhe vrasë grave dhe fëmijëve, unë i baj publikisht thirrje ambasadorit britanik, le ta hap procesin ton, le ta vazhdoj gjyqin ton, le t'jenë me kamera, le t'jenë me televizione, le t'jetë live prezent atë. Nëse vish 1%, jemi fajtor, unë me vllot tamin, Arbeni, Jetoni,
kush jemi kom bërë për këtë vepër, unë jam gjende që tash që të me nënshkruan dënim jo për vete për për familje për kaq 100 vjet burg. Nëse është ambasador britanik, aq i sigurt, unë i baj thirrje ambasadorit britanik, le të vjen, le të na ndihmon për hapjen e procesit ton, për vazhdim të hapun për gjysë tonin me shqyp kush është fajtor, çdo kush është fajtor. Përkundrazi, këtë ambasada në Kosovë janë kohë njoftuar me shkrime për montimin e vrasjes tonë që unë ka bënë që nuk ka bënë. Kush e ka bërë këtë njoftim? Kem dëshmitar që kanë pranuar ish krye prokuror të mikut që na japin pa faj. Ndërta kem dëshmitar Lem Zekën janë në Salieri. Jam vetë dëshmitare, ndasën time ka ndodhur. Që ka thënë ta djem janë të net plotësisht pa faj në borë. Edhe ish ministri i drejtësisë të njëjtën deklaratë ka thënë. E ka thënë. E ka thënë edhe për në emision, është përdorur edhe për më vonë. Edhe unë për shta po tham, nëse menojnë ambasada që na jemi fajtori, kanë shupi i burgit dhe fajtor, atëherë nuk baj thirrje ambasada, le ta hapin rastin ton, gjithësor, edhe vazhdojmë seancat, edhe shohim kush është fajtor, kush është fajtor. Qëllimi, mbasi e përmende, kur në dasmën time, kur është folur me ish prokurorin e Omnikut për çështjen tuaj, shprehimi ishte ajo është shprehur se ata djem janë pastër si loti, por ata po mbulojnë dikë. Arben, kanë e ke mbulu? Unë e kom pas bisedën në borë shumë herë. Unë jam lirisët. Është bëndë në podi që shumë me shumë se me mbini njëri. Me shpej qati që jam në borë. Ka 100 vjetë me ozët e jume. Me ditë kush e ka bo, ka me dalë para media me tregu kush e ka bo. Po thoni që nuk e dini? U tash s'padi shumë, u tash me bo beje, se kuna që bojmë beje, s'padi që shmjot keme beje. Po beja sot është bo. Po, tash po më nësa me kom maj sinqet. Unë liria me tash përgëzoj lirin, gjysë lirije. Edhe 100 vjetë me ozët e jume, mi morë vesh mas 100 vjetë, kush ka bo këtë punë, ka me dalë në opinion, me folë, midis se ka bo filon se fisteki. Se moj borën e kërkojna. As kam i moj. Po si që përmendit e burimi, ka materialet ndryshme që po qarkullojnë, video incizimi që përmendet që është Neulex. Ka pasur disa dokumenta që janë shpërndar deputetëve të parlamentit, legjislaturës kaluar nga një deputet tjetër i vetëvendosjes në atë kohë, ku të seken me emra vrasësit e familjes Hajra. Ju gjithmonë po thoni nuk i dim, po ju këto dokumente i keni dëgju, i keni pa? Po, i dokumentet i ka që të një policia, prokuroria, gjyqësia, këti kanë. Ajo është punë e atyre, nuk o punë e jonja. Punë e jonja me lypë drejtësin. Ne do të mund drejtu dikon me lypë drejtësi. Pse s'punojnë ata, o punë e dikoj tjetër, pse s'punojnë ata. Unë nuk mujt ashtë me maru gjyqësi teme, as burë të unën. Po ti duhesh më marosh pafajsin tënde? Po, ku me lypë pafajsin të unë, që ata që ne kanë majtë që 15 vite gjyqës burg, po du me të rakin dërë tyne, me thonë që. Po në fundit ata janë pjesë mekanizmit, të dirë atyre do të rokasësh. Po mekanizmit tine për fillimet natën nënës e dhe me qtash për drejtësi o katastrofë Kosovë. Nuk di ku ka shtetë në botë që ka drejtësin ma dëpse Kosovë. Nuk s'ka heq, se egziston e shtetë në botë. Po prandaj po kryojët edhe gjykata speciale, pikërisht me këtë lloj arsyetimi. Po edhe gjykata speciale njëtë është. A pesë kam shprej sasë në ta. Një gjyqtar për këtë ujtë, që e ku nën mik, kanë kalu në Lex, ka shku gjykata speciale. Mua me këta që po i me morë pare. Kështë qasë zvahër me morë pare në Kosovë, okej, le të morën. A drejtësi, s'ka punu asë një. Disa s'kem po. Do më lidhë të tema që the se po thua nësh politikisht. Në fakt s'mu përgjigje që në fillim, po tash... Jo, do më të lidhë me një rast, edhe tani me bindë edhe ty, edhe popullin. Unë e bindur jam burim, sepse kena punu mjaftë bashkë, por kjo është një rëfim për gjitha ata që në fundit juve vazhdojnë ju akuzojnë si vrasës të grave dhe të fëmijëve. Do më dao një arsye tash dhe ma bindse, 3 muaj para se më liruan, unë më shëndet nuk jam një. 3 muaj para se më liruan, kanë kërkuar mjek të Qikukës Prishtinës për shërim të amin një vende. Edhe ata e kanë kërkuar dhe kanë bënë kërkesën bos ligjit të ri në gjykatë. Nuk që është ligje.
Edhe kom që kërkesën gjykat, janë konë me 3 por në shkrimet mjege që mund do shërem sa më shpejt jashtë vendit. E kemi qenë gjykata më ka marrë 5 muaj, me legjë të 3 ditë të duhet të përgjigja. Mas 5 muaj edhe çfarë të përgjigjë mua këtij? Negative. Legjë negative, pa arsye absurde. 7 vetë i kishin shuar 3 javë përpara, 7 burgosë i kanë shuar 3 javë përpara për shërim jashtë vendit. Kora puna tonë më kishin shuar. Po kanë ditë që kemë u liru krejt, garant burim. Jo. Na është e kanë ditë, s'po di. Edhe prandaj kanë thënë. Na është e kanë ditë, s'po di. Edhe arsyeën e domoja kom pas atë, nuk lejohet, domoja refuzohet kërkesa arsye është për shkak se Kosova nuk ka marrëdhënie me shtete të tjera për shërimin e burgosët. Ndërkohë që të tjerët janë liruar në bazë të njëjtit lloj marrëveshje dhe rregullore. Ne po duhet ta lidh çton, domthon pse thotë edhe po çdo san tani kanë kthyer gjithmonë në ranon çdo san. Po pse më kaq të këqij ishit ju, kaq të ligj ishit ju, çfarë problemi kishin me ju? Unë se dia na kon kaq këqij apo na kon kaq mirë në momentin. Sepse edhe pse e kam studiuar jashtëzakonisht shumë rastin e juaj, prap nuk e kam kuptuar arsyen pse bash juve dhe jo dikon tjetër. Në shtop e lipëm. Pse bash neve? Këto jem të lipëna, pse bash neve? E pse jo dikon tjetër për shembull? Se kuna do lëm nua, kanë pengu mas na spedim. Ne jem të lip këto. Se për dikan na shkon në burg. Kena mojt burgin për dikan. Ne jem të lip çton. Dhe akoma nuk e din. Jo, nuk e di. Bashkem dëshira më mua me hom s'po di. Çka dëshira më të di për shkak në burg. Të di. Këndej të burg për një akuzë vrasje? Po një akuzë, po shumë e rëndë. E një keqore të ato që kanë ndodhë. Shumë një keqore që kanë ndodhë aja. Po na si jem ata që kemë bo. Edhe ditë të dele drejta, e vërteta, dhe del një e vërtet. Erben, po më bën të njëjtin diskutim që e kam bërë edhe unë me prokurorin Salustro dhe prokurori Salustro për rastin e juaj ka thënë, le ta tregojnë ata djem kush e ka bo, edhe ne me njëherë i nxjerrim prej burgut. Dhe ky muhabet ka qenë para 4-5 vjetësh, se edhe unë me data tash kam filluar me lëshu. Që është kjo që të më të rëndit. Prokurori lyp, ka dhëmë kush e ka bo, për shkakun prokuroraj. Tani ai s'është se ka dëshmu veten si prokurori më i aftë në Kosovë më herë, po. Mu ka dhënë rasti tjetër me Maria Bamin. Personalisht mua. Po? Unë ka thënë gjykatë Prishtinë, prokurori speciale, po di këtë. Edhe ula zyra të atë, a di bësh atë komentar nuk e di. Nuk e disha për shka. Edhe po Allah ne kam ato letra, ato dokumente, tha, e di që si një vrasë, po fort tash, super, a dim bash mirë tash. Dhe të shpesu për nacilet i derë dikon. Po tha kam një problem tjetër. Ashtu problemi, tha në po ble shefi me punu këtë rast. Po kushu shefi, tha më zga buhra të Gjenatar Ratel. Më po në ba me prej këtë rast. Ashtu je prokuror, jo, e kam rëpsisht në tani unë më prej më punu këtë rast. Edhe prokurorët kanë shefa? Unë nuk e kom di që shkëpina, se gjyqësi, prokurori nuk e di. Aja mua ka spjegu mu, e më ka unë po ble shefi. Po shefi sa që ka pas me nalë në këqy me lëmtu një rast. E nërë me lëmtu raste, a me nalë raste. Që s'mu e kuptoj janë? Pse? Pse? Prandaj edhe dokumentari është titullu Krimi në drejtësi. Dhe jo drejtësia e mbritur. Jo, unë kësha qujtë diçka ma kesh se krimi në drejtësi, që ka ma të keqe diçka. Se s'ka drejtësi në Kosovë, se eksistan, fjalla drejtësi eksistan, po më bëse që drejtësi, kërë kënë bëhet s'ka drejtësi, se në Kosovë është se heq. Fjalla drejtësi, veç fjalla drejtësi eksistan. Djem, me 21 shtator 2017 është liru jetoni. Jeton në Kiçina, i kam beq, domethënë ka qenë i dënuar për 17 vjetë dhe ja kanë falë 4 vitet e fundit. A e pritet në ato momente që po çelet ulla dhe për ju? Apo spatet shpresje që? Ja, jetojnë të ka bo 2/3 e ka kry kushti, që çdo burgosi tjetër që jepet. Po edhe ju veç e kishit kry gjysën? Po e pa të kalu në gjysën, pas të mejtë gjysë në shkum, po jetojnë me kosht, e liron, ta i mas 2 sonë. Edhe rasti arrestimit jetonit ka qenë rast unikal. Vjen për dëshmitar dhe deli arrestuar. Po, gëjtojt ka pa thonë që gjystare që ishe të mojë gjyshin tonë, ishe gjystare janë miket. Dhe ka arrestuar, po thetë, tha, mu se me të rësër për këtë person, tha, a s'du me pas ta punë me to heq. Po, nuk e di tani masa neja, edhe rastin e tënde që kaj kaj. E një të gjyshtare. E pse thosht ai që nuk du me pas punë nuk e di pse. Nuk e di, e ka nuk po du, kër e arrestuar në atë gjasa unë të në gjeq.
në Gjelan, pas pa duhesh. Po shumë interesant. I një dishtonë ako gjë ke neve, përstojnë aftjerë, ato e do një të ujnë, ako dhe tash në gjysht tjetër e të ujnët. I një të gjishtarë, i një të trup gjiku, s'ke. Po sepse ndoshta dhe rasti që ishte i ndërlidhur, sigurisht se ata nuk do mbanin 20 trupa gjykus për një të rast. Okej, pëse na bashkën bashkë tonë me mojtë, edhe të ujnë me neve, më shku për herë. Në një ditë po sheshe më kje të ujtë nesit. Të një të ujnë po shekë në mas nesrit. Këtë nuk mund të ta shpjegoj, unë nuk ditë të japë përgjigje në këtë. Jo, mi kaldu, unë kam qenë mi kaldu për një unit se sinqerisht më vje keq. Unë vje keq për këtë vend se tanat nashta kanë përparu ka pak në Kosovë. Gjithë shka ka përparu ka pak. Se tash 15 vite gjysë nëse kena pas Prishtinë, nas Dranosin, që Katunin që kem, kishin përparu. Po i gjenë më të mira? Po, unë bësej në shpejt ma mirë me jetu në Kosovë. Po për drejtësi, me shka shku të poshtë. Drejtësia në Kosovë. Me shka shku të poshtë. E ku qëndron shpresa me këtë që po thu? Nuk, kjo shpresa është dëmjellon politikanëve tënë, qevetarëve tënë, parlamentit tënë, apo i marrin drejtësi ma të mirë, apo ko qëtë me punu një drejtësi ma mirë, gjyqtar, prokuror, policë, o mos kandidani mo me ly votat e populli, si sa ka tut popullin. Punoni për drejtësi. Një vend që s'ka drejtësia, kursa me koshtet, asa me mujtë më bukur. E dina ta fort mirë, se një vend që s'ka drejtësi, policit mirë, dhe drejtësi, a i koshtet s'ka më bukur. Aja ka vlejtë gjithë lufta që ke bo edhe në UÇK për këtë lloj drejtësie? Po, me ato që ako mund të bojnë një shumë krenar. Me mundësi që kom pas me bo, një shumë krenar. Po për tash me krahasu ato që o bo, për shtot sodit, shumë pak o bo. Sodit. U bashkë si Kosovë ka jetë për po. Tërat ishin mirë, këtë ishin me shfashprejse me do të bëzit ke njëri me po. Po kune i karo mu përdër me drejtësi, unë thamë një gërit edhe Kosovën. Sa do pak, nështë edhe një dënim të kjerë dhe pas pas, në komunikacion, ku shku në gjykat, kam një gërit Kosovën. Se s'ka drejtësit bonë. Kosova s'ka të bonë me drejtësit napsësht. Mas pak t'i ka me drejtësit Kosova të bonë. Se s'ka. Nuk e di a ka gjyqtar, a ka prokuror, a ka policëtus, nuk e di. Unë se di që ka. Ne ke përvun kurrisin, nuk ka. Burim? Janë përmi 800 burgosën, që i këna nejt me ta, veç, muj me thonë, qëtash me një pas një gjystor me hi, ka me të qitë katastrofë. Jo katastrofë, po s'di. Frankisht, sa shka, e shka bomot me njerë që i burgosë mirë me kosh me ta. është katastrofë. Drejtësia në Kosovë është zero. As zero, nën zero është. Burim, që po thu? A do bëhet në njërë Kosova vënd i drejt? Po. Por? Po bëjnë politikanë të maj, mos mirë me politikë. Edhe lërë këtë vend me morë frujmë lërshëm. Kur thu politikanët e mdhejmë me kënë e ke? Pa djenë, kështë janë politikanë të maj në Kosovë. Po ja unë që se di se jam e Shqipnis. E di në atë, që shtu e Shqipni i kjenë. Po, ta politikat e Srodit të bojnë ndryshem, me punu ma shumë për... Kur t'i nëshuj këtë frunën për dore, politikanë të maj, gjithë sanë, si gjithësin, si mjekësin, si arsimin, si gjithë sanë. Edhe shkojnë në përshpia, rejnë në përshpia, nuk mirë në politikë, no. Atëherë besoj që Kosova ka me izbëpora, ka me po dritën e vetë, përdej se ata janë në pushtet, s'ka Kosova me izbëpora, asë njësa. Kjo është opinioni juaj. Pyetja ime fundit për dy. Tash. Është që përjetojnë Kosovë i opinionin. Gjithsesi nuk më takon mua ta... Edhe na marrim televizor, atë na marrim në burgë, te kemi pas televizor, kemi përcjellë dhe gjithë sanë që u bëgën sa dhe që ka qitë në media, që të media të tonë që kanë qitë. Shpesha jemi komo shqetësumë, është në shumë roste. Edhe se kur njëri ka një frymëzim tjetër dhe shef diçka tjetër është gëgjërane. Ne kam një të pyetje për ty si që e vonë edhe Arbinit. A pendohesh që ke luftu për këtë lloj drejtësie që është sot? Jo, për luftën që kemi bërë nuk pendohem akora, s'kam penduar kur një jetë. Për mos lufte që ka vazhdu shteti i Kosovës për po është... Dhe s'ka ta më thash partit. E the, bolla e the. Pyetja ime fundit, nëse jemi në minutat e fundit. Çka tash? Me çka keni me u marrë?
the, ke dali mërzitur, nuk ke dali lumtur, nuk ke dali kënaqur. Të njëjtën përgjigje ma dha edhe nëna juaj kur e pyeta pse si e gëzu, tha se ju ka shkuar jeta djemve. Unë kam shumë arsye pse s'ku mujt me dali lumtur. Në ne tash mi jam i bën një vit që ka vdek. Edhe hoxha jam u kon një ndër që ka ngritë edhe i zonë çdo herë në protesta, çdo herë ku dhe shpesh më kujtohet në Atlia kur thej që është më mund me po ai liri. Sovjetë kur gjë me po ai në liri. Realisht Rametia dhe më një vjetë për pora, nuk ka mund të në porë në liri. Ka dik gjyshja, edhe aja konë mosh, edhe aja gjithmonë e ka posë një këzim për më në porë në liri. Realisht në dy arsyet i kam që nuk mund me... Me gjitha dhe ke shumë arsyet tjera, Burim, ke prindrit, ke shumë arsyet tjera kam, po janë kohën arsyet më të fresta, të onë, dhe më që më kanë rrë kreja dhe më që s'ku mujtë me këzu të manë atë gëzimi kërë do të i bërë. Me gjitha të pra po them, ke arsyet tjera, ke prindrit, ke fëmijët e tu, që po të shohin liri dhe besa e kanë kokën lartë. Normal, po unë për shta thashtë që the por zë dënë që pse se ke një atë gëzimi. Pra ata sysh, do me ka arsyet në numërën e që s'ku mujtë me një atë gëzimi që është dojtë. Qka tash? Me qka keni mu marrë ju? A do bëheni veteran të luftës? Dhe do merrni pensionin e veteranit? Tash vesh besoj edhe kërkoj për këtyne njerëzit që na ka montu këtë rast, mos na montojmë në rast tjetër. Pse mendon që ekziston dhe ky rrezik? Po përdesa na kanë montu një herë mujnë dhe të një herë na montu, vetën herë mujnë na montu. Me njerëz pa njerëz ku kish bëjmë, mujnë na montua Petroste. Erben, mendon edhe ti të njëjtën sen? Po ishe mundur gjithçka në ndodhet. Se ku besu kur, po ishe mundur po ndoshin. Në me lau me jetu të lirë, kur që më shumë zë. Unë tash jam familje, kam vajzën tash atë është, ka kolonive të 6 mujtë tash më rri, kam gjetën 6 mujtë tash mi ka bon, familje, mu punëtu dikon, në punu, kam vajzën shkollë, rritit dhe tjetra, të shofën tash. Qështë të kësmet? Burim, ti me që të meresh? Qështë do jetosh jetën tash në liri? S'ku më nuala. Ende ju duke menu me u pafajsu? Kam probleme në shnet, njëra kam përpasi shnetën tëme, tanë me gjona tjera. Okej, djemë, unë ju falenderoj shumë që ishit. Pavarësisht se kohë ishte shumë e shkurtër, por të paktën i tham disa gjëra që tjerët si kanë dëgjuar. Sigurisht që dera e Parotla është gjithmonë e hapur për ju, ju konsiderojmë si njerëz të shtëpisë. Dhe do merremi edhe ne, do vazhdojmë të merremi me këtë rast siç e kemi hulumtuar më herët, do e hulumtojmë edhe më vonë. Unë ju falenderoj ju shumë prej fillimi që i në kohën na keni gjithuar dhe bërë. Keni bënë emisione për neve. Keni vazhdu se emision me kërkuar në drejtësi për rastin tonë. Nuk është një fjallë lejmi nuk më hike kur për kreje, kvartal më bërë në 2010 në zgabosha. Me në bojnë cizimin e parë. Doko që 2010 në bërë. 2011 ka qenë kur është bërë dokumentari. Ose në fillim 2011 s'ka thonë. Edhe ko orën, janë komplet oficer, drejtorat burgit aty, ku ishëm e hime me dhonë intervjis para kamera dhe ju këthi tonë atë, tha që dhe që bje thanë, tha. Vish 1% tha me dishta djenë, tha që jenë pa faj, tha, korë një, tha hopën se kësha lumë, tha. Me faj? Me rastynë. Po, me faj. Me faj. Se të tha që jenë. Edhe ata, dhe metën, tha, vish 1% tha me dita, që kam faj shta djenë, tha. Në këtë rast, tha, korë hopën, tha, nuk e kësha lirita për me moha, me lidhjet si për ta. Apo e di plët që jam pa faj, tha edhe bajë, tha me plët, me plët zame, tha, edhe ka me lypë të desa dhe si aty në. A pra ta më thonë që unë i falenderoj, emisionin e ju, për shdo sanë që keni po për neve. Ne kene luftu për drejtsin. Ne falenderoj që keni pas guximin, mas pore, se shumë gazetarë që e kanë larë, po e kanë lënë gjysë. Po besa kena qenë edhe të kërcnumi, kena vujt edhe pasojat, ju jeni në ngjarje, po këto janë temat të tjera. Nuk janë tema për sot. Personalisht, minaimin e ty, gjithë ekipën, parota që keni punu, gjatë tonë kohës, për që një drejtësi ndaj neve. Djem, faleminderit shumë që ishit. Të nderuar teleshikues, bashkë mirupafshim në emisione tjera.